Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në Kosovë, Tomas Sinjo, ka dënuar veprimet e dhunshme të protestuesve ditën e djeshme në Zveçan, ku disa ushtarë të KFOR-it kanë mbetur të plagosur. BE-ja në Kosovë dënon fuqishëm veprimet e dhunshme të protestuesve në Zveçan. Përfshirë përdorimin e eksplozivëve kundër trupave të KFOR-it, ka shkruar ai në Twitter. Në lidhje me situatën në veri, ka reaguar edhe Italia duke thënë se tre ushtarë të saj janë plagosur rënd. Situata dramatike në veri kanë gjallur edhe reagime të tjera nga ndërkombëtarët. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë John Roth ka deklaruar se çdo veprim i dhunshëm ndaj KFOR-it dhe gazetarëve është absolutisht i papranueshëm dhe duhet të ndalet tani. Ka reaguar gjithashtu edhe ambasadori i Britanisë së Madhe në Kosovë Nicolas Abbott, i cili ka dënuar sulmet ndaj gazetarëve dhe personelit të KFOR-it në veri dhe ka kërkuar të ndërmerren veprimet e mënjeshme për të përshkallëzuar dhe për të ulur tensionet. Të dielën vendet e kuinit reaguan ndaj qeverisë së Kosovës duke kërkuar të mos ndërmerren veprimet e njëanshme. Tensionet nisën të premten kur kryetarët e zgjedhur shqiptar hynë në objektet e komunave veriore. Ndërka ishte hënë në trupat e KFOR-it ishin vendosur rreth atyre objekteve ku edhe pati përleshje me protestuesit serbë.